Ne si aliancë dhe unë si kandidat për kryetar komune, presë në mbrëmje fitore. Kuptohet që bëj apel të organet e rendit që të kontrollojnë procesin zgjedhor, sepse ne na duhet procesi rregullt, na duhet qytetarët lirshëm të shprehin vullnetin e tyre dhe patjetër se mbrëmje së bashku me të gjithë do të festojmë fitoren.